بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. تداشر تمي مير سأرضى نميسيون نراضس نتاكيم نراضس نن يكشيل ببركو يتم جات كتير الندوة تبكوارا رث كتي إسلام تماض رث فليرا وتمضات يكاكي إسلام kjo fejë zotit. E për ata që donë të kuptonë realitetin, mjafton fakti se feja islam është e zotit, nuk ka punë dora njëri u të ndë. Andaj, për dere sa është e zotit, pa tjetër se duhet të përmbledhë, të ngërthej të përfshi të gjitha të mirat, intereset e dynjas. Të gjitha vlerat e mundshme për mbar njërësimin. Po e thëmë këtë, sepse në kohën e fundit, jemi duke të gjuar zërat shumët, të cilët për ne sfilmojnë islami, për në thëmbojnë islamin, për në luftojnë islamin, të cilët për në akuzojnë fejnë e Zotit, se nuk i trajton njerëzit njëjt, se i diskriminon, se është fejë dhunës, e shumë gjëra tjera, të pavërteta natyrisht gjithare. Ta marrëm fejnë e Zotit, qëfar dush rafshë, qëfar dush fushën, qëfar dush segmenti qoftë. Respekti, nderi, obligimet e muslimanëve, ndaju muslimanëve. Një ndër pikat shumë, kyqe të ndishme, të cilat nëzë debatojnë rrëthësaj shumë, këtë fundit, viteve të fundit, se sa kanë respekt dhe vlerë ju muslimanët brenda ambrellës e islamit. Apo, se si respektonë dhe iqmonë dhe vlerësën feja Zotit din islam ju muslimanët. Nuk ka dyshim se kjo feja Zotit ka armë i ndërru njerësit, me respektu njerësit. Andaj, në parim, në parem, në bazë, në esenës, islami i konsideran njerës, sepse njerës janë, i respekton, i vlerësan, i qmon, të gjithë bitë ademit. Pra ta ka thonë Allahu, walekad kërremna bëni Adem, wa hamelnahum fil bërri wal bëhari. Ne i kemi respektuar, i kemi ndëruar, i kemi privilegjuar. Bëni adë, bëjta ademit, bëjta ademit. I kemi respektuar, i kemi ndëruar, këtë futër mësliman dhe jo mësliman. Dhe ka thonë Allahu Azza wa Jall, ja e juhën naso, inna khalëqnakum min dhekerin wa untha, wa gjalnakum shu'uban wa qabaila li ta'arafu, in akramakum inda Allahi atqakum. O, ju njerës. Ne ju kemi krijuar nga një mashkull, nga një femër, në klapa për Ademit dhe Havës. Dhe ju kemi bërë pastaj, apo ju kemi ndarë në popuj, në fise, në kabile. Li të arefu në mënyrë që të njihni me zveti. Kretë njerëzit në bitë Ademit. Dhe këtë njerëz jeni të ndarë në gjuhë, në raca, në etnitete, në popuj, në fetë ndryshme, në bindjet ndryshme, në mënyrë që li të arëfu që të njihni me zveti, të komunikoni, të debatoni, të bisedoni, të shkembeni vlera dhe interese tjera të kësaj dënjaj, po mirë cilë është me i miri,
فهون ده يتت إن كرمكم عند الله يتقاكم نباريم نيرزت يند برابارت بور بس تاي تسيلش مي مير اي تسيلش مي دواج مي مي سنشارتي تا الله اي مدروار تبارك وتعالى بران باريم زوتي جلشانه نكت في فين اسلامي كنسي اي رسبكتان يو مسلمانت سبسي نيرز اذا كان شيطرين وت Dhe kje shejtëri e tyre manifestohet në shumë fusha të jetës e tyre. Manifestohet në rafshën e besimit e që është tepër me rëndësi. Tepër me rëndësi të respektosh besimin e tjetërit. Pasha të madhen Allah që ma dy janë, kime u mytë të anë të kërku, e kime u lodhe më këput, lindje dhe përëndim. Dhe shfleta qëfar dush literature, të cilat dhe generata qoftë. Nuk ke për të hasur, as për të gjetur kur për jet, atë tolerancë, atë mirë kuptim, atë respekt që e gjenë në fejnë islame, tek musliman përbalë jo muslimanve. Po flasë o në fejnë zotit në parim, s'po flasë të Hasanit e Hyseni, sepse individi përfaqëson veten e vet. Ai mund të jetë tek lind, Islami mund të jetë tek perandon. E pse ka një mjek repar mustaqe ose i parë të spindor, nuk do të thotë që ai përfaqëson Islamin. Por po flasëm bazamentin, parimet fesë. Nuk kemi gjithë, kur për jetë. Kur për jetë. Ideologji, sistem, kushtetut, fe, që dush, thuj, këtë dënja, që respektan fejnë e tjetërit, më shumë edhe më mirë dhe më gjerë, se sa që gjenë në dinin islam. Pra të arsye, ajetet janë shumë ta në këtë rash, këtë fush. E hadithet edhe më shumë. Bile edhe praktike, pejgamberit, zotit, alejhi selam, dhe shokëve të ti, kalifeve të ti, gjenerat pas gjenerat. Ka thonë Allahu Azza wa Jall të barëke wa ta'ala. Walau shaa rabbuke le amene men fil ardë gjemija, a fa anta tukrihu nase hatta jekunu mu'minin. Me pas deshtë zotët, pejgamberit për thëtë, Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam, me pas dashur zotët o Muhammed, krejt njerëzit e kishë bëhë musliman. A val të për i dëtëran, për imponan njerëzit, Do mi shti me zërë me kanë musliman? Pra jo. Pra ta ka thonë atje në jetin tjetër, la i kara hëfi din, nuk ka dhun imponim fe. Jo. Nuk kemi ardhur ne t'ja imponojmë të tjerëve fen ton. Pse është me mira, pse është me prenushme, pse tjerët. Jo. Këtu janë, vetë për mja u komuniku, Mjau për cilë njerëzve realitetin, mjau hjek përdet parasive dhe me thonë, kjo është e vërteta. E pastaj, me lanë të lirë njërin, la i krahë e fiddin, nuk ka imponim, nuk ka dhunë në fi. Por ka debat, komunikim, ka mjau përquhe, mjau për cilë, emanetin e Zotit, Fjallën e Allah, dinin islam, vlerat e kësaj feje, të mirat e kësaj feje, në këtë dënja dhe në heret, lëmëtorin që përjeton dhe shëjan muslimon në këtë dënja dhe në heret, njerëzve tjerë. Më thonë, ja, kjo është katalogu dhe këtë e në dobit të mirat e kësaj feje. Urna, shikaj, analizaj, meditoj dhe tjere, debatëm e të thuj që ka dush. Nëse të pëlqen, i mirë se ardhë. Por nuk pëlqen, asgjo, kërkojmë falje, kur gjojnë Për atë arsye, kur për jetë, asë një dë vetëmi në rast nuk ke për të gjetur. Në kohën e pejgamberit Muhammed, sallallahu aleyhi wa sallam, asë kohën e Abu Bekrit, asë në kohën e Omerit, asë kohën e Osmanit, asë kohën e Aliut, këty në katër kalifeve, në të cilët në kohën e tyre kanë ra për andorit më të mëdhat asë kohë, ajo Bizantine dhe ajo Persiane, pas ta edhe një pjesë e ma dhe Gjiptite, pak ma vonë
pak ma vonë edhe Afrika Veriore, krejtë derën Indonezie, dhe derën Indie, derën të kufijtë e Kinës atje, dhe derën në veri të ishbashkimit sovjetike, derën Afrikën qendrore, o përhap islamet madhe, kur në katëran të botës, nuk ke për të gjetur ndo një raste, i cili është shënuar në histori, se shteti islam, kalifja mëslimanve, kadia gjikatës e mëslimanve, i ka imponuar, detyruar njerëzit të pranojnë fenë me thonë. Këllit cilin nëse gjenë dikon do një argument. Për kundrazi, 1 milion argumente i cilin, 1 milion, se mësliman të kanë dhanë hapsirë dhe kanë respektue fetë tjera. Dhe vetëm një shembul po asole të dashurit e mi, për më bajt mend. Këtë si shërif Jerusalemi, Mesjidul Aqsa, që sa dështë rrësaj ka një debat shumë tashpër, mes që fëtëve në njërën anë dhe mes palestinezve dhe arabe në anën tjetër, sa dohet jetë këtë si i qifutve, a dohet jetë i palestinezve, apo kanë dy partë hisën dhe. Kure kanë shliru musliman që të qytet, pambarësesh, se kushtë që apër të ndonë, kë ka qenit krishterve, kohën e muslimanve, sepse ka qenit perandorin Bizantine, dhe të krishterve, sa dhe kësaj ditë, të konsiderojnë të shajt të konsiderojnë, dhe sa për një horit e juve, këtë si shërif, Mesjidul Aqsa, konsiderohet vendi shajt i tri feve, qifutve, muslimanve dhe të krishterve. Të trijat e konsiderohen se është vend i shajt i tynë, se së dhëtë i joni. Është vend i shajt. Kure mërën muslimant prej të krishterve, në vitën e 15 hijri, ku anë o mirët? Nuk du të futëm të regim se është i gjatë, por shkurt. O mirë, radiallahu anhu, jëtëm që i ndaloj muslimant, jëtëm që i ndaloj muslimant, me ja imponu dikuj fenë, jëtëm që i ndaloj muslimant, me mbyt murgeshat e, me rënu kishën e, dhe priftat e, murgët e, shumë gjëra tjera, por edhe i la qysh janë qashtu, edhe kaluan, gjenerat pas gjenerat, shekuj pas shekuj, perandorie pas perandorie, amo në nëmbrellën islame, kur përjet dherën fund të perandorisë osmane, kur përjet nuk e imponoj kush atë pjesë krishterve, në bejt leheme dhe së dërksa dite pretendojnë ata së është kisha me vjetër në botë, nuk e rëne kishen, nuk i detyroj më bo musliman. Ja, sepse nuk ka dhunë në fejë, e në nuk mundalëm një ashtë afes tonë. Pra, madhështia islamit është shumë e madhe. Je vëtëm ka që, por islamin obligon neve që të tjertë mës të obligojmë, mës të imponujmë i muslimanve edhe dhe tyrat na që kemë. Për shambull e kemë Ramazanin. Ne kemë Ramazan të të agjërujmë ata se kanë bërqë, hajnë e pinë. Ne kemë obligim zeqatin me dhonë para. Po ju muslimant që jetu në ambrillë në islamet. A do të japin zeqat? Jo. Qysh bëhet po jetojnë në nëmbrellën tonë, në shtetin tonë. Ne po imbrojmë, po kujdesim për ta. Dhe ne me dhonë prapë zeqat, ata mësë me dhonë, ja, ata nuk japin zeqat. Në japëm zeqat. Sëpse ata e japin një pjesë të qaquhet gjizje, dërsa në japëm zeqat. Ata nuk japin zeqat. Pse e një mësliman, nuk zhujnë e mësijil, nda i tyre mënyrë të pa drejt, por drejt. Drejt, mësijën dhe i tyre. Me gjiko dhe ajetet, hadithet, shambujt e muslimanve janë të panumërt, se duhet veprojt e gjikohet drejt. Sepse drejtësia është parimi madhë. Për ata Allahu Azzawajal ka thonë, wassema e rafaha, wa wada al mizan, illa tatgau fil mizan, wa akimu l vazni bil qisti, wa la tukhsiru l mizan. Allahu Azza wa Jall e ka kriju këtë qijel dhe ka vendos pëshojen e drejtësis
مدرسي كا كريو تشيلن توكن هذا كا زبريت بشوين دريت سيز ذا كاردرو تجيكو هدريت الا تطغو في الميزان وبراني دريت موس تايكالاني بشورن بشوين دريت سيز اما جيكو شترامت ندايش دا كوي كوينا دا تشوفت كالدنيا لا اله الا الله فهمت كو دل بربارا دريت هذا شترامتا نوك اكتشير برسونين por e këqyr punën, veprën, ashtë e drejta, ashtë rëmët. E pas taj, e kujtë është taj e pranar, kosh e cilës është, a jë është nuk të interesant ty. Ja, ja, ja. Nuk të interesant ty. Në jeve në islam në interesant, vepra si vepra, apo fjala si fjallë. A është e bardha zezë, a është e drejta, ashtë rëmët. E pas taj, e ka bërë muslimana, jo muslimani, është që shtetë, në në këqyrëm në person, pas taj me gjikohë, jo zote më së dhashtë. Por këqyrëm vepër, e gjikohëm, pas taj këqyrëm se kush është pranare se vepre. A është musliman, apo jo musliman. Nuk kemë të kaj bojmë, vepra është vepër. Këtë dini Allahot në ordëran të gruajnë jo muslimanëve gjakon e tyre, nderin e tyre, pasërin e tyre, mendjen e tyre, jetën e tyre, dinin e tyre, të kujdesimi për ta, të ruajmë ata. Për atë arsye, ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, ai cili mbyt një njeri jo musliman, i cili jeton në ambrellën e shtetit islam, nuk ka për ta shiju erën e xhenetit. Ai njeri i cili vret jo muslimanin, shtetin islam, e ka haram, ai nuk ka me shiwi erën e aromën e gjenetit dhe aromën e gjenetit thot, ndihet larë 40 vjetë para se ma frut e gjeneti. Po. I ambron derën e tyre, në gjakën e tyre, pasërin e tyre. Jo e të më ka që por, edhe sen edhe ma tim ta. Zjarëti, vizitat, mu interesu për ta, veç atini se ki këjshi, nëse edhe një apo e kjetë afer, mund të kjetë dikosh të kjetë dajtë, kusheret jo musliman, familin jo musliman, mund të kjetë këjshi. E pejgamberi Zotit, sallallahu aleyhi wasallam, ka pas këjshi dhe të afer në vetë, musliman dhe jo musliman. O interesu për ta, i ka vizituar ata, ka vetë për ta, ka pytur për ta, kur për jetë një të kjetë se ka bënda ndaj tyre. Jo kanë dhimët shumë, pse nuk janë musliman. O mërzit shumë, se s'pa buen musliman, por veçkaq, mërzit, po pra kam qef, shumë, më bu musliman, por nuk më taj përnaj, edhe kjo nuk do të thëtë, me ndiku që mësë mësijan dhe i te e mirë, mësë me të respektu, e tjerë e tjerë, të dashër të mi këtë më shte gjatë. Dhe unë kam e folë për të shumë, kam e folë shumë sepse përna kërëzojnë këtë fe, pasha zotën pa të tre. Se në pas të konë këtë dynja, në në qilën e dynjas dhe në këtë mikit tokë, fe më të mirë, më të shëndosh, më me vlera, se sa dini jonë, këtë islam, elhamdulillah për Zotët që jena musliman. E fundja, dhe thujnë tjerë që ka të thujnë, më rëndësi është që ka jemi ne, më rëndësi është që ka feja jonë, e le të thujnë tjerë që ka të dojnë për fejnë tonë, por nuk e humpim vlerën fesë, nuk e humpim vlerën. Se kurse ty si person, nuk ka më rëndësi që ka thojnë të tjertë, për më rëndësi e të qka je. Më rëndësi është të qka je. Zotën a bëftë me qenë mëslimën të mirë, e Arapi, me përhap vlera, me në pëhajrin të tjertë, me përhap këtë din, Allahum amin, dhe ndërën takimin e radhës, selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.